Një person ka ndruar jetë pasi është vrarë me armë zjarri. Një person është qëlluar për vdekje me armë zjarri pas ditën e sotme në qytetin e Rrëshenit. 51 vjeçari Aton Keli fillimisht është plagosur dhe është dërguar në spital. Menjëherë në vend gjarje kanë shkuar shërbimet e policisë dhe grupi hetimor dhe po vjen puna për zbardhjen e plot të rrethanave të ngjarjes. Shërbimet e policisë të DVP Lezhë, të komisariatit të policisë Mirëditë dhe FNSH-s po krehin zonën si dhe janë ngritur pika kontroli me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorëve.